sajtë të Shqipërisë. Me qëllim pas na mungu pra. Po duhet të ka qenë qëllim. Ne flasim më shumë. Se edhe në kushtrimi mas e çfarë përgjigje kish. Po ka qenë shumë debati i qetë ka qenë. Unë nuk jam mi hiç. Kam qenë e drejtë. Mas e stoke në marrjen e fjalës. Ti fal, unë s'kam fol. Nuk ka pak Kosova kështu, a? Unë anoj gjithmonë. Shumë profesionale mund të përgjigjesh. Ti je shumë profesionale, por këta s'kan qenë profesionistë. Pak humor. Mirë, që kemi treja në sport? Të njësë me humor. Hajde. Me metë në ekipi Kosovës pa viza, mësë me mujtë me shkunë së fësi me zhvillëndeshje. Wow! Me thonë, në kanë... Si ka nejtë gati ma hirë. I ka nejtë gati, si pas klubit të Trepsës në Basëvëve, se kanë tregu, i kanë raportu, se i kanë kryte gjitha procedurat e nevëshme që jenë për aplikim të vizave. Në Britaninë e Madhe, pasi për të shku në Skoci duhet që të bëhet aplikimin në ambasadën Britanisë e Madhe, është kry krejt procedura si pasyre, me gjithë atë nuk kanë marë përgjigjen nga ambasada e Britanisë, për këta arsye, ndesha e cila është para parë që të zhvillohet në mes të Kaledonjës dhe Trepsës, pra nesër të mërkurën nga ora 19:30, është tyr ose do të bëhet kështu, do të përfundojmë rezultat zyrtar, tash mbetet nga FIBA që të lëshojë njoftimin e tyre. Përndryshe, në anën tjetër, Kaledonia, ekipi skocese e cila ishte në cilësinë e vendasit në këtë ballaçim, ka lëshuar gjithashtu njoftim, edhe cilëson si një ndeshje e cila është tyr, pasi ka bërë njoftimin për tifozët e saj, se ata të cilët kanë blerë bileta për këtë ballaçim, mund t'i mbajnë dhe mund t'i shfrytëzojnë për ndeshjen e ardhshme e cila do të shtyhet në datë që në ditën e vjetër do të bëhet publike. Edhe kjo ndoshta me Trepsën apo po, me Trepsën. Do të thotë Trepsa do të shkojë. Tash sipas Kaledonjës kjo, domethënë kjo na jep shpresë se ndoshta ndeshja nuk do të zyrtarizohet me shifrat 20-0, se zakonisht këto raste kur ekipi mysafir apo ekipi që nuk ka udhëtuar dënohet me humbje 20-0. Faktikisht kjo ishte ndeshja e fundit e Trepsës në kuadrin të fazës së grupeve të FIBA Europe Cup. Edhe është shumë keq nëse përfundon kështu, nëse nuk arrin me zhvillu spaku edhe ballafaqim në fundin, ndonëse nuk ka mundësi kualifikimi për arsye se nga 5 ndeshje të zhvilluara deri më tani ka 5 humbje, po me përfundu kështu si proces si kampanjë edhe me ndeshjen e fundit, duke marrë parasysh se në gjitha këto ndeshje si mysafir, ka qenë një grup prej 10 qindra shqiptarë të cilët jetojnë në Mërgime dhe të cilët e kanë përcjellur Trepsën nga afër, madje ka marrë edhe vëmendjen e ekipeve organizatore, sidomos të Ludwigsburg nga Gjermania, që një publikim në rrjetet sociale ka kushtu tifozëve Mitrovicës, që është mëkat në qovë se nuk zhvillohet kjo ballafaqim. Po, mbetet më zyrtarizu, ndesha e fundit atë të zhvillohet për Trepsën ajo, thashtë në njerë ka 5 ndeshe, 5 disfata, ka kosh dalle minus 100, pasi ka realizu 344 dhe kapsu 444. Po, qështë do kohë që ishë kohë një përvoj ekstra shtesë për lojtarët e Mitrovicës, që ndodhë që nuk e zhvillojnë fare këtë ballafaqe. Unë përshpresoj që kam u zhvillu kjo ndeshje dhe uroj që t'jenë punë thjesht administrative, sepse e di që ambasada ndoshta edhe me webfaqen e ty ne i ka disa probleme që shkom dëgjuar edhe nga personat se t'janë duke aplikuar, janë proces të aplikimit për vizë në Britanikë. Ka pas raste, po. Shpresoj që ti kalojnë këto dhe të shkojnë. Po kështë këto faktë, po mene këto raste kur jënë grupore dhe në ashtë të jepi ma shumë për parësi për që e njëtë. Dhe më thonë ka raste kur edhe kur ne ke profesionist se i kluj pas të bëjë trepë, që është kampione aktuale e Kosovës, dhe dhe faqot me këtë problem. S'po du me besu që ka qenë e qëllëm shme. Unë nuk dyshoj pak, po së di. Po dyshoj se Trepsa kampion dhe jënë sfitua ta nga Trepsa. Jënë friksu pak, ose... Britania e madhe. Ka lidhje. Ka lidhje, dyshoj ata na dojnë e dhe na i dojnë shumë. Po i dojnë shumë. Ata se di janë na dojnë shumë, vis na i dojnë shumë. Gati sa Amerikën. Mirë, po vazhdo me lajmë nga Big Brother. Mëram kemi pas Prime. Ka qenë një prime si gjithë prime tjetër që po merë shumë vëmendje, me dinamika dhe njëjarët shumë ta qëfar kanë dollë urgenta. Gjoja kryesore që kemi prit gjatë prime të djeshëm ka qenë ndoshta dhe balafacimi mes Rezit dhe Besfortit, gjë që nuk ndodhe për shkak që këto hatër mbetjet e tyre cilat kanë qenë brenda lojës po vazhdojnë edhe jashtë. Sish ata thonë nuk kam pranuar të takohen as në koridoret e Big Brother, as asesin nuk pranojnë që të flasin më me njëri tjetrin. Ajo që ka mu mbuni ma shumë... Duhet të vjen ma shumë nga Rezit, sepse dhe gjova Rezit ta ka kërku Besfortit që jashtë jemi shokë, po nuk e konsideroj as shok, as nuk.